Shkojmë tani në Mitrovic, ku është kolegja Alberta Ashani, konkretisht në fshatin Qabërt, komunës Zubin Potokut. Fshati vetëm me shqiptarë në këtë pjesë të Kosovës që banohet kryesisht me serbë. Alberta, përshëndetje, si po zhvillohen zgjedhjet në Mitrovic dhe si është pjesëmarrja e shqiptarëve, por edhe e serbëve? Përshëndetje Ardi, tani si që thatë edhe ju jemi në fshatin Qabërt të komunës së Zubin Potokut. Zakonisht KQZ-ja pra nuk i ndan votat e shqiptarëve dhe të serbëve, kjo është e pamundur të dihet. Mirë po dalja e tyre deri në orën 10 sipas rezultateve të KQZ-s ka qenë mjaft e lartë. Mund të themi që katër komunat veriore e në veçantë Le Posaviçimi 21% ka qenë deri në ora 12. Tani në ora 3 pritet edhe dalja e rezultateve të tjera, të cilat do të bëhen pra të updatohen nga ato të 12-ve dhe nga jo që kemi parë në 12, pra komunat serbe, jo vetëm në 4 komunat veriore, mirë po edhe në pjesën tjetër të vendit, ka qenë me numrin më të madh të daljeve për në votim. Edhe një kur kemi qenë qofë në komunën e Graçanicës, por edhe në Mitrovicën e Veriut, ku ishim pak më herët, kemi parë një intermisim të madh të qytetarve për ta shfrytzuar të drejtën e tyre për votim. Nga jo që pam tani në komunën e në fshatin Qabër, siç e shihni, me kërkesë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kemi edhe organizatën për siguri dhe bashkëpunim në Evropë, e cila është duke dhënë rolin këshillues. Kjo organizatë ndërkombëtare jep rolin e saj, ka rol të saj në 4 komunat veriore, por jo në komunat e tjera të vendit. Para pak minutash ka arritur edhe ambasadori i kësaj organizate, jam brathu dhe është brenda së bashku me komisionerët, ashtu si ambasadori Filip Kosnet i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra në çdo vend ku kanë përfaqësuesit e tyre, po shkojnë dhe po i vizitojnë dhe po informojnë lidhur me mbarvajtjen në procesit zgjedhor. Një problem e kemi pasur në veri të vendit, siç është raportuar nga prokuroria e shtetit. Një person e ka fotografuar votën. Për këtë policia e ka shqiptuar masën e vendimit të ndalimit për 48 orë dhe do të nëmberen hapat konkret më tem nga ana e prokurorisë. Alberta, pse janë të ndarë serbët e Kosovës në këto zgjedhje? Banorët janë të ndarë për shkak të dy koalicioneve që janë në komunat serbe, për shkak të koalicioni Sloboda apo Liria që ndanë qëndrim të kundërt me atë listë serbe. Mirë po diçka që vlen të theksohet para se të ndjekim një kronik më të detajuar nga Graçanica që e kemi bërë me kandidatin Nena Drashić. Ne i kemi dy banorë të fshatit Qabër, të cilët ne do t'i pyesim në lidhje me shqetësimet që këta i kanë, për shkak që në momentin që përfundojnë zgjedhjet dhe kushdo që do vijë në qeveri, në tavolinë, dokumenti i parë që do të jetë pra dialogu me serbinë. Dhe banorët e fshatit Qabër janë të vetmit, të cilët janë në komunën e Zubin Potokut, dhe meqense viteve të fundit është folur mjaft shumë për ndryshim të territoreve, natyrisht se të parët pra për të cilët janë të shqetësuar dhe ne duhet të mendojmë, janë pikërisht këta banorë. A mund të na prezantojnë mi fillimisht? Quhem Miran Antoni, jam banor i fshatit Qabër. A mund të na tregoni se si po e prit një përfundimin e zgjedhjeve dhe vazhdimin e dialogut? Zgjedhjet i presim me gëzim, presim do zgjedhje fair, fillimin e dialogut duhet filloj. Presim një qeveri të jetë një qeveri e mirë, një qeveri e mirëfillt. Presim që mos të debatohet fora për ndryshimet e kufive. Jemi edhe në pjesë e Kosovës, nuk pranojmë ndryshim kufive, kufit e Kosovës janë veç aktual. Faleminderit shumë. Dhe juve, zotëri, si e keni pritur pra vazhdimin e dialogut, si e pritni? Po, mas pari shpresojmë që dhe të formohet një qeveri, dhe më thonë, e fort, e fuqeshme, që tjenë, dhe më thonë, edhe unik tonifikum, dhe më thonë, qashtjen e dialogut edhe pikave dialogut dhe shpresojmë që mos tjetë pik e dialogut ose mos tjetë rezultat përfundimtar dhe më në qashtja e ndarjes për shkak se neve në prejkë ndarja nëse ndodh i shalas ndodh, po nëse ndodh në prejkë dhe më thonë dyherë se njëherë në aspektin kombëtar pastaj edhe në aspektin dhe më thonë edhe në aspektin prunave tona private. Faleminderit shumë, kaq kishim tani nga fshati Qabër, tutje do t'ju japim informacionet të tjera, pasi që paralajmruan kronikën nga komuna e Graçanicës. E ndjekim në këto momente pikërisht materialin që ka përgatitur gazetarja Alberta Ashani më herët nga Graçanica.